Vazdojmë me bisedën e radhës këtu në studion e programit të mëngjesit, në mbrëmë në salën e ansamblit Shota në Prishtinë. Flautistja e re Artida Bakia është nxënëse klasës së 10 mbajti koncertin e saj të dytë solistik. U prezantua me vepra që u cilësuan të një niveli më të lartë sesa shkolla e mesme e muzikës. E sot në mëngjesin e parë pas koncertit, ne në studio e kemi të ftuar flautistën Artida Bakia dhe violinistën Vlora Qitaku, që po kështu u prezentua në kuadrë të këti koncerti. Mirë mëngjesit dhe mirë zërdhët në studio tonë. Mirë mëngjes. A keni arrit me pushu prej mbrëm? Po sigurisht, pas e keni një ko pak ma e gatë për me pushu. Okej, në bazë të komenteve që morëm nga mysafirit që ishim prezent, keni shkëllqyshë të dyat nga që keni marë shumë duar trokitje, madje edhe disa prej kolegëve tua kanë qajtë, i keni emocionu në një farë forme, keni vrejt ju këtë se keni qenë kaqë të mira mbrëm? Një të këmë thonë edhe një intervjis që asë një herës du të me qeni knaqën, po mas performancës gjitha to, duar trukitje dhe koj pasho që të qajtë, bile thash pëse unë s'po qaj ju për qani, po më thanë që kilu i shumë mirë dhe na ki emocionu, kërë që unë ndjeva shumë mirë që të pak të në muzikën të me kanë arritë mu emocionu atë shumë. Ok, Artida, për nga të regon paket dhe përgjikuzit tonë, ndoshta s'kam pasu rastin krejta, kanë pas qef me qenë koncertin tonë, po s'kam pas mundësi me pasi me qëfar vepra je prezentua, tje kështu që një kosisht edhe për mes pamive do të njoftuami për krejtë natën e mbrëmsh. Ka pas vepra që jenë përfshi periudat ndryshme të muzikës, ka pas prej klasicizmit, prej barokot, romantizëm, ka pas dhe vepra virtuozët, cilat nuk kanë qenë as pak të leta për mu interpretu mirë, po di që me shumë punë dhe me përkushtim. Njërë që falendoj shumë edhe profesore shëntimit të flautës i këbalit Qitakun, që kemi punu shumë për këtë koncert, bile shpesher, kemi kalu dhe orarin e mësimit edhe kemi punu që këj koncert me dalë njërën matë mirë të mund të shme. Kemi bo shumë prova dhe me korepetitor nëse pianistin që dhe aty ka pas një farë pune, më thonë, më koordinu bashkë me ditë që shë ka mundin një amiken për mjë përshtate dhe aje kështu të me radhë. Okej, përshohem disa prej momenteve në mbrëm aty që u mbajten në rrasën e këti koncerti, edhe profesoresha jote vlerësoj se veprat cilat ke interpretu kanë qenë ko gjatë vështira. Po, është dhe vërtetë. Kanë qenë vepra ndoshta që sem për më lujtë në shkollin e mesme për një nivel më lartë, po një instrumentist gjithashtu të asë njerë nuk du të më thonë që unë s'moj mi lujtë, du të më qeni përgatitin për gjithë shka matë fështirë që i vjenë. Qëpë nevoja mi marë edhe vetë edhe mi përkushtu shumë. Që 5 pikat në qëfëse, sa pika ke interpretu? 5, kanë qenë nivellit të njëtë ka është dëvështira, po... Ka pas disa që kanë qenë ndoshta më të leta, disa që kanë qenë shumë dëvështira, mirë po kanë qenë shumë mirë. Shumë mirë, okej. Vlora ishte edhe mysafirja e koncertit e cilat shëshërojë mbrëm me violin. Vlora njifet edhe për pjesëpanë nësaj në për koncertit ndryshme jashtë Kosovës. Po, Vlora, si ishte mbrëm koncertit për ty? E të vërtet një koncert shumë i mirë. Ishte një koncert solistike Artidës edhe unë ndiva shumë mirë si mysafire edhe si pjesëmalëse në atë koncert. Një koncert shumë e nderume përshkak që Artida është rrugës për më boni flautiste shumë e mirë, kështë që edhe unë ndjeva shumë mirë pransaj. Oke, si ke vlerësu krejt përgatitja që jënë bëgjatë qëtë kohës me Artida në profesoreshën e sajtë, me siguri ke qenë kërën në gjarëjme të sajtë, se shfar të kam punu për me presantu mbrëm para audiencës? Ne zakonisht në bëjmë prova intenzive, qdo ditë, e tha dhe Artida koordinimi me korepetitorët, me përcjelst, pasta edhe me profesoresha tona, unë e falinderoj shumë profesoreshën time si Ana Badivukon, e cila e bën një punë shumë të madhe me mua dhe me gjithë njëve studentve, që shumë mirë. Okej, Artida, sa kohë ka marrë ty me u përgatit për këtë koncert? Nuk është në një kohë që mujmi definu me mujë, se kemi përmend shumë e herë që kemi mbajt një koncert solistik, një po se kemi ditë kur edhe kur profesoresha ka po që e me gatë që me përmi mbajtë, më ka thonë që kemi mi majtë, veç du të mi caktu datën vendin, se ku ka më mbaj koncertin dhe pra atër kemi fillu me prova intenzive. Okej, bashkë më shatarët e tu, a mbajnë koncertet e tila? Ka për në rast e pak matrala. Pak matrala, se një në zonë se klasës 10, nështë da jo shumë shpesh është koncerti 2 me radhë që t'i organizonë. Edhe, kjo që po të gjojmë qëfar pike është? Është Qardash nga Vittorio Monti.
vetë sikur të kishim e pas mundësi me, me dëgju edhe pak, kishte me qenë shumë më mirë. Por gjithsesi, një vepër shumë beslënëse për gjithë ata që kam përcjellë në rrëmë koncertin. Faktën është të ishin komentet edhe nga mysafirët, si që na i transmituan edhe kolegët tonë të cilët ishin prezent gjatë natës në përmëshme aty. Ndërsa kjo është vepra që bashkëmoshatarët e mi janë emocionuar shumë. Me këtë pikërisht, po. Okej, okay. Ndoshta ke qenë një motivim dhe shtytje edhe për ata të tjerët që të mendojnë të fillojnë edhe të punojnë më intensivisht për këtë. Ke pas komente të tilla se do nëna për kolegëve tua don me u prezantu së shpejtë? S'më kanë thonë alo, besoj se në vazhdim dikush mundet më në thonë. Okej, okay. Vlora, flasim edhe pak për eksperiencën tënde, me që të kemi, kemi rastin të kemi këtu në studje dhe mbrëm ke qenë si mysafire e Artidës për prezentimet e tua jashtë Kosovës, si ke vlerësua dhe si e prezentu ti, qëfar kritika, qëfar vlerësime ke marrë të në vëtash? Të ne rastit për me dalë jashtë vendit jam pak matë fështira, në vendin tonë këtu dihen, mirë po falë orkestrës strimve dhe profesorve si Kushtrim Gosh, Jarula Syla e tjerë, por na mundësojnë që me realizu këto koncerte dhe na me pas mundësi me dalë jashtë. Tash së fundi ishim në Belgjikë si orkestër, e zumë vatin e dytë, ishte një përfasi edhe një knaci shumë e madhe për neve me u këthy me atë qmim. Kritikat kanë qenë shumë mira, ka pas normalisht edhe ato vrejtjet, sugjerimet nga ana juris, mirë për më përgjësi shumë mirë. Okej, okay, Artida ke pas si në i ftesti prej njerësve këtu cilët mirën me këtë vërëtari dhe ka që i kanë dëgju dhe i njojnë vepre të tua që të marrësh pjesë në një koncert jashtë. Jashtë Kosovës jo, mirë po jashtë aktivitetit shkollës po, shpesh e kom pas ftesë dhe kam qenë pjesë marrëse. Ka qenë edhe një masterclass që është në bajt para 2 vjetë në Prizren, ku kom fitu drejten për me shku dhe me mbajt masterclass në Itali. Kom shku dhe në Itali, kom bajt masterclassin me profesorin Juri Qikarese. Ka qenë me vërtet një eksperiencë mirë, dhe pse jo me punu me një profesor që është i huaj. A ishte më ndryshe nga jo që ke praktiku këtu të mësoshe dhe... Nuk ka pas diçka ndoshta shumë ndryshe që me thonë diçka që punojmë jashtë, mirë po ka pas disa detaje tjera, po. Okej, si kishe me vlerëcu këthemi të koncerti i parë, dhe 2015 që është në bajnë krasi me këto, atë është do shumë ma shumë ko, do shta edhe se je pjek ma shumë si muzikante, dhe do shta është ma shumë përgaditje, ke pas ma shumë përgjithsi, për krejta të qëfar ke prezentu për në krasi me vitin 2015 që na kemi pas mundësi me pas edhe disa pamje nga koncerti i para prakje Artidës, cili u realizu vitin 2015, kështu që regjia na dimon të ashtë edhe na i transmiton edhe ato pjesë. Po, koncerti që kom bajt në Gjakov, para disa kosh, ka pas dhe aty vepra mjaft që kanë qenë fështira për mi interpretu, si do mas kur kam qenë ma e vogë në klasë në 4, këtu duna me qenë dhe kanë qenë vepra me të vërtet fështira për nivelin ta mirë, po kom arrit edhe ato mi realizu shumë mirë. Vili këtu kom pas, ma pak emocione se... Te e para? Po, mirë po tash, të e di se që është me majtë koncert solistik, kom pas ma shumë vetë besim, kështu që kam qenë edhe ma gati për me lutë me një koncert. Edhe pse edhe këtu vepra a fundit ka qenë... Por përgjithsia ma e madhe ka qenë të kjo dyta. Përgjithsia ka qenë ma e madhe se nivel ma i lartë artistik edhe duhet me pas para sërë që me lutë ma mirë se... Absolutisht po. Kështu që qenë ma për para. Okej. Okay. Ndregoni që të dyat, Vlora, cilat janë planet e tua, më afat shkurtra, cilat i ke? Pas i veç jemi të koncertet recitale ose solistike, po planifikoj që në fund muajet me mbajt edhe një koncert solistik, pas të angazhimet me orkestër, masterclass, brenda dhe jashtë vendit, kështu me rrë. Po, Artida? Një që shë tha dhe Vlora pse me marrë pjesë në masterclasset ndryshme, koncerte, Diçka më konkrete, a ka prej tije? Po, është puna për disa muaj, dhe me marrë pjesë në masterclass që kanë më mbajt në Prizren edhe në Gjakov, tek ESMA edhe tek IPSIA, më thonë është një organizatet cila e organizan këtë masterclass. Ok, mirë shumë. Atëherë, unë ju falenderoj shumë që keni gjithë po me arë.
sot për shikuesit tuan. Na shpalosët emocionet e natës së mbrëmsh me të cilat përjetuat ju edhe audienca e cila ishte prezente në kuadrë të këti festit, në të këti koncerti i dytë me radhë solistik i flautistës Artida Bakia dhe violinistës Flora Qitaku, e cila ishte mysafire në këtë koncert. Duke falendëruar shumë vajzat dhe ju uruar suksese, ne ju përfundojmë të bisedë. Faleminderit që jeni me neve.